Jemi rikthyer sërish bashkë me pjesën e dytë dhe para se të vazhdojmë me rubrikën tonë të përjashtme, një falënderim i posaçëm shkon për sponsorin ton Fruti. E tani në rubrikën Çitja pikën, ia çet pikën Arta Bajrami. Diçka të veçantë, gjithmonë kur i thras në emër fëmijët e mi, gjithmonë diçka shumë e veçantë, diçka sepse janë emra të veçantë edhe kanë lidhje me bashkëshortin tim, sepse aja u kalon, edhe kështu që gjithmonë që aja. Nuk jam tip që imponohna, asnjëherë, nuk jam asë tipi, do më thanë që kjo është. Rej kur njerëzit me ty rrinë, flasin dikun tjetër, diçka për ty, edhe që merren me punët e tjerëve. Dashuroj atë që mi ka dhuruar fëmijët e mi, burrin tem. E cika ma herët njerëzët që i shikojnë punët e tjerëve, dhe më thanë që nuk merren mas pari me punët e veta, që ajo është mendoj një mangësi shumë e madhe edhe që gjithmonë të regojnë diçka që unë ku jam, që jam, që ka jam të bo në për rejtë sociale, kjo bo diçka smundje u bo, që kjo s'më pëlqen heq. Kisha pas qef që edhe nëse knaqemi, më knaqem për veti, jo për tjertë. Të qeni të femë në ditët e sodit, kushtën shumë. Diçka një loksi pa pomë, diçka një shpenzim s'po di te për diçka, për ku të shkesh dush mu duk mirë, du të me pas diçka, me kam perfekt diçka. Qaja për momentin është diçka të përmeqim femër. Po, në rast të tjera edhe është një letësim, jo në krasi me kote kaluara që shka qenë. Muzika që e bëj tani, mendoj që do t'i rezistoj prap kohës, si kur edhe herave tjera, që gjithmonë që qa do kom pru, mendoj që i ka rezistu kohës. Dhe më thanë, gjitha këngët që onë i kom bo, dhe gjohën edhe sot e kësaj dite, dhe më thanë, nuk bëj muzikë, diçka që konsumot mërana mujit. Këngët e mija i rezistojnë kohës. Kam lëndjur në muzikë. Si R&B artiste e para, e kam emri nana R&B-s, sepse jam e para. Edhe kështu që mendoj që aja është gjurma ime e para në muzikë, e dyta është nëna e balladave. Arba Sound një emër që ka rëndësi shumë për mua, edhe për gjithë, po si do mos edhe për fansat e mi, sepse ata gjithmon tash mund cilësojnë edhe si Arba Sound. Shpesh, jo Arta, po Arba Sound. Ka pos rastin koncerte, nuk më kam thirë Arta, po ma kam bo Arba Sound. Më thonë, Arba Sound për mund diqka në karjerë edhe në jetë, ka rëndësi shumë të madhe, është një shpi big e madhe. Edhe label i par i muzikës me YouTube, si do mos me kanal në YouTube ka qenë i pari. Nga jeta pres, veç senet mira, i shala zotin qenë veç senet mira, veç ato pidu, senet mira, jetë lungë, shëndetin me pas, që to i du mas pare me familjen temë.